Sa i përket marveshjes me listën sërbe, është e vërtet që kemi arrit një marveshje dhe në kuadër asoj marveshje që besoj që do t'a bëjmë publike, sepse nuk kemi asgjë të fshehim, është paka shumë të njajtat kompetencat cilat garantohen me kushtetutën e Kosovës dhe paka shumë të njajtat kompetenca edhe mundësit cilat i ka pas edhe gjatë qeverisë kurti. Nuk i di për emrat e përveshëm se kush do t'jen zyrtarët e asoj listët përfaqësuar, besoj që më mirë është t'i drejtoheni atyre. Ajo që ka mund të themi, ata do të marrin po aq, le të themi, fuqi politike sa kanë pas edhe në qeverinë kurti.